Familja jonë e madhe politike të vetëdijesohet sa më shumë për rëndësinë e jashtëzakonshme të këtyre zgjedhjeve në një kontekst të jashtëzakonshëm gjeopolitik. Unë besoj që qysh se unë kam privilegjin të udhëheq këtë forcë politike dhe në të gjitha zgjedhjet e derisotme, 9 të tilla, në asnjë prej tyre pesha e gjeopolitikës nuk ka qenë e pranishme siç është në këto zgjedhje. Këto zgjedhje zhvillohen në një kontekst dyfish të jashtëzakonshëm. Njëri është konteksti i marrëdhënieve tona me Bashkimin Evropian dhe i marrëdhënieve të Bashkimit Evropian me Shqipërinë dhe me Ballkanin Perëndimor, dhe tjetri është konteksti i anëtarësimit ose i anëtarësisë sonë në Aleancën Euroatlantike dhe i sigurisë në tërësi. Për të dyja këto arsye madhore, zgjedhjet e 11 majit nuk janë as pak të zakonshme dhe rezultati i 11 majit është më shumë se sa rezultat i partive politike, apo në rastin tonë është më shumë se sa fitore e Partisë Socialiste në vetvete. Për ne si familje politike dhe për flamurin tonë ka qenë gjithmonë e rëndësisë veçantë që të fitojmë zgjedhjet. Por në 11 maj rëndësia e fitores së zgjedhjeve dhe vetë rezultati i zgjedhjeve kanë një peshë mbi të ardhmen e afërt të vendit shumë më të madhe se sa ç'kam pasur në të gjitha zgjedhjet e mëparshme 9 herë me radhë. Për herë të parë, qysh se unë jam në krye të Partisë Socialiste dhe pastaj edhe në krye të qeverisë, është hapur një dritare që nuk ka qenë